Një sistem i ri vlerësimi pritet të aplikohet për personat me aftësi të kufizuar që përfitojnë pagesa të posaçme. Lidhur me këtë projekt, zëvendës ministri e mirëqenies sociale, Bardhylka Kospiri, shpjegoi për Report Televizion arsyen e ngritjes së këtij sistemi, si dhe çfarë synon të përmirësoj. Ajo që e kanë nxitur, do të thënë këtë nismë që qeveria mori për të përmirësuar sistemin e vlerësimit të aftësisë kufizuar, ka të bëjë me faktin e para që ky sistem është sistem që ka në bazë vetëm modeli mjekësor. Në nisë nga modeli mjekësor për vlerësuar personat me aftësi kufizuar, në një kohë që sipas standardeve të OBSH-s edhe të një klasifikimi ndërkombëtar për funksionet e aftësisë kufizuar, ne duhet të plotësojmë atë mënyrën e qasjes ndryshe ndaj vlerësimit të aftësisë kufizuar dhe ky është arsyeja që qeveria shqiptare vlerësoi një procesi për një vlerësim ndryshe bazuar në funksionet dhe në modelin biopsikosocial të personave me aftësi kufizuar. Nga ana tjetër, zëvendës ministri Kospiri u shpreh se aplikimi i këtij sistemi pritet të përfshijë edhe shumë persona të tjerë që më parë nuk përfitonin pagesa të veçanta, por edhe për përfituesit pritet të ketë një rivlerësim me qëllim eliminimin e abuzimeve. Që sistemi i ri, do me thënë, mundëson që të gjitha grupet të përfitojnë në mënyrë të barabartë. Pra, ka pasur grupe që s'kan qenë fare në skem, përfituese për shembull persona me probleme të dëgjimit, ata mbi moshën 6 vjeç nuk përfitonin fare nga skema, tash i bëhen përfitues. Dhe ajo që është në thelb shumë e rëndësishme, ka të bëjë me faktin që kemi një vlerësim të përshkallëzuar. Më parë, nëse kishin një diagnozë, pavarësisht dëmtimeve që kjo diagnozë sillte të ndryshme në persona të ndryshëm, të gjithë përfitonin njësoj. Tashmë vlerësimi bëhet shumë individual, pra vlerësohet rast pas rasti dhe në bazë të shkallës së dëmtimit, që janë 4 shkallë të dëmtimit, pra ata që janë të rënduar, të thelluar, të rënduar, mesatar dhe të lehtë, ata përfitojnë në bazë të këtij parashkallëzimi. Dhe ajo që është prapë e rëndësishme, asnjë e drejtë nuk preket. Të gjithë personat me skufizim që kanë përfituar do të përfitojnë po njësoj, madje thashë dhe më tepër do të përfitojnë sipas shkallës së dëmtimit, ndërkohë që ata që preken dhe që në këtë sistem, në këtë vlerësim të ri janë, le të themi, një grupim jo, nuk thot thosha grupim i madh, po që janë prezent, janë personat që mund të jenë rastet që mund të jenë abuzive. Mbi 170.000 vetë kanë në statusin e personave me aftësi të kufizuar, të cilët janë pjesë e skemës së trajtimit dhe që përfitojnë pagesa të veçanta.